Allah. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده وحبيبه ومحبوبه ورسوله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين ومن تمسك بسنته واقتدى بهديه الى يوم الدين وبعد فان اصدق الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار والعياذ بالله Falënderimet dhe lavdatat i takojnë vetëm Allahut të madhruar, vetëm atë e falënderojmë dhe vetëm prej ti falje dhe ndihim kërkojmë. Pacja mshira bekimet dhe lavdatat e Allahut qofshin për të dërguarin ton të fundit Profetin Muhammed sallallahu aleyhi wa sellemë për familjen e tij, shokët e tij dhe për të gjithë ata besimtarë që e pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Pastaj të ndershëm vëllazër besimtar të pranishëm. Vërtet nga provat fatkeqësit dhe smundjet me të cilat po ballafaqohet shoqëria jon, pa dyshim se është edhe bartja e fjalëve, pa dëshim nga smundjet ma të rezikshme pas gibetit përgojimit, janë edhe thashe themet dhe një shoqri e cila merët shumë me thash e theme, një shoqri e cila ka antar të cilët bartin fjal prej njerit e tjetri, prej një të bimin në tjetrin të bimë, vërtet asaj shoqërie i ka noset rreziku. Dhe vërtet ajo shoqëri ka një perspektiv të zymt apo të ert. Por të mos thon fare perspektiva nuk ekziston. Andaj Vërtet, ato që përmendëm javët e kaluara për gjebetin, dispozitat e ti dhe preventivat se si të ruhemi prej gibetit për gojimit, shumë dërli dhe në ngusht me atë që do të themi sot dhe në javët në vijim. Pa dushim se Allahu Teala për zdo smundje kalan ilacin dhe ata të cilët janë të prekur me këtë smundje apo me virusin e përgojimit apo virusin tjetër të thashë thëmeve, të bartjes e fjalve, ata duhet të kurohen, ata duhet të shërohen, ndërsa nëse ka mbet dikush pa u prek me këtë virus, atëherë ata duhet marrin masa preventive që të ruhen, që të mos i prek këtë virus, i kësaj smundje që pasojat e sajen maramense. Dhe për shkak të bartjes së fjalëve, për shkak të thashë thameve, ndahet burri prej gruas. Për shkak të thashë thameve, ndahet i dashuri nga e dashura. Për shkak të thashë thameve, ndahet vllau prej vllaut apo prej motrës. Për shkak të thashë thameve, ndahet prindi me fmiun dhe fmiu me prindin e tij. Për shkak të thashë thameve prishën lidhje të farefisnore. Për shkak të thashë thameve prishet lagja në tërsi dhe harmonia e tyre. Për shkak të thashë thameve ka që rregullime në shtet. Për shkak të thashë thameve luftohet me ngulëm për pushtet dhe për shkak të thashë thameve bëhet edhe lufta në mes shtetit me shtet. Prandaj është rrugës të dim se si e ka definuar Islami këtë smundje të shoqërisë son. E thon të drejtën edhe shoqëri të tjera në lindje apo prendim janë të prekura nga virusi i thashë thameve nga virusi në mimes sepse përmendet në Koran edhe në hadithet profetike të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam me emrin an-namime. Dhe çka do të thotë an-namime? Çka do të thotë bartja e fjalëve? Çka do të thotë thashë thame? Thashë thame do të thotë me i bart fjalët prej njerit tek tjetri me qëllim që të fusësh zënka në mes atyre dyve. Pra thashe thëmet, jënë fjalet që bartën prej një personi, tek personi tjetër. Me qëllim që në mes këtyre të dyve të futet armitsia, të futet o të futen mës marveshët. Apo bartja e fjalve prej një familje në familje tjetër, me qëllim që këto dy familje të acarojnë mardhenjet e tyre që i kanë pas për para mitësore, ta është i shëndrojnë ato në raport e armiqësore. Tha shë thame, do të thot me i bardh fjalet prej një shtetin, shtetin tjetër. Dhe këto dy shtete kanë mardhanje të mira bilaterale. Mirë po pasit bardh të në fjalet prej anës së djath në të majtë, apo në të kunderten, fillojnë me u keqësue apo me u përkeqësue raportet dhe vjen dherit e solmet apo vinë edhe luftrat e pa dëshiruara. Dhe se bartja fjalve është e rezikshme, e shohim edhe në shumë ajete kuranore, dhe e shohim edhe në shumë thanje të profetit ton, Muhammedit sallallahu aleyhi wasallam. Dhe ata të cilët i bartin fjalet, prej njerit, tek tjetrit, Me qëllim që të fusin armisin me styre, ata janë thashe thëmëgji, ata janë dyftyrsha, ata janë hipokrita, ata janë njërës të rezikshëm. Dhe i dërguri Allahu sallallahu alaihe wasallam në hadithin që e tregan e buhurera radhi Allahu anhum, ka thonë, dhe i dërguri Allahu sallallahu alaihe në hadithin që e tregan e Alladhi yati haula'i biwaj wa yati haula'i biwaj. Do të jeni apo do të takoni ditën e gjykimit njeriu ma të keq ai që është dyftyrsh ai që është me dy fytyra i cili me një nën fytyrë paraqitet para, para një nës pal dhe me fytyrën tjetër paraqitet para, para palës tjetër Dhe kjo hadith është thonë para mira vite. E si kur tishtë e gjallë Resulullahi sallallahu aleyhi ve sellem, paracitja e dyftyrshave këtyre që bartin fjalë, është bë normalitet fatkisisht. Dhe mi qu salavat dhe selam e Resulullahi sallallahu aleyhi ve sellem, dhe me i thonë shikoj e ymetin tëndë, oj dërguar e Allahut, se sot nuk janë më me dy fytyra, po janë bë shumë fytyrsha e disa fytyra ti kanë vllazën sikur ata burmakat që ka ka i kanë ka gjashtë e të të ftyra, ka të silsh ato, a i ka një ftyre qëtë. Dhe mundohen, mundohen që të jenë liberal, apo në në petkun e demokracis, ata me të gjithë janë të mirë, paktën shtiren, paraqiten se janë të mirë. Dhe nëse dikush për jush me krejt njerëzit i ka punë të mirë, a i le ta kontrolon vetën e ti sa i ka punë të keqë. E dini kush i ka mërë kajt njerëzit mirë, vetëm që i fëtyrë burmako, që i ka një tëtë fëtyra, apo dhëtë fëtyra, apo një zëtë fëtyra, a i me krejt i ka mirë, me hoxhen i ka mirë, me priftin i ka mirë, me rabinin i ka mirë, me politike një ka mirë, me familje një ka mirë, me alkoliqari një ka mirë, me narkomanin një ka mirë, me lavirin një ka mirë, me hajni një ka mirë, me kriminelin një ka mirë, me këta që folin për fej i ka mirë, me ata që folin kunder fej si ka mirë. Sepse a gjithmonë gjithmon u dheq politik të qojtër politik liberale. Do të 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 në jam i hapt, Unë e ballafaqona me të gjithë. Edhe unë e ballafaqona me të gjithë. Po si kam punë mirë me të gjithë. Edhe s'muj me i pas kur me të gjithë. Punë mirë. As ti si musliman, kur s'munesh me i pas punë mirë me të gjithë. Me ata që të sulmojnë ty, ta sulmojnë realitetin tënd, ta të sulmojnë sen tonë, familjen tonë, identitetin tonë. Kur se si dhe as se si nuk mundesh me i pas punë mirë. Ose është një pyetje hipokrizia. E hipokrizia ta lejon me i pas mirë me të gjithë. Se bash hipokrit me të gjithë bëhesh i mirë. Dhe ndaj kësaj kategorie që jenë prek me këtë virus, virusin në virusi i bartjes e fjalve, i sashe thameve, duhet jemi të kujdeshëm, duhet jemi të vëmendshëm, duhet jemi vigilent, që të mos shoqërohemi shumë me ta, se këta janë të infektuar, dhe me bo me u shëshnu shumë me ta, infekto edhe ti. Ka një rast që lejohet me u shëshnu, nëse ti i ofron i lachin që ajtë shërohet prej smundjes, prej virusit në mime. Nëse i ofron një i lach, që e shërën prej asoj smundjeje, ty të lejohet me u shëshru me te, të lejohet me u miqasu me te, të lejohet me hangër, me pi dhe me ndajt me te. Në të kundërtën, këta njerë që bojnë kësi fesadi, kësi përqarje, kësi që regullimi familjar, apo edhe shëshëror, me këta kurse si nuk kemi drejt dhe nuk kemi atë komoditet apo atë luks fetar që natë shëshërohemi dhe ndoshta nesër edhe ne të bëhemi si ta apo runa zot të bëjmë viktim. Andaj qendrimi i ynë, qendrimi jon, qendrimi i ynë ndaj tyre është qendrim i prerë qëndrem Chendre, i prerë qëndrem i reptë nuk i dëgjojmë nuk i pasojmë dhe nuk i shëqrojmë ata Allahu ta'ala në na surën e lë kalem thotë wala të tërë kullë halafin mehin hemmazin me shain binamim. mos e respekta mos e dëgja atë që betohet shumë, atë që tërpresht betohet, me marë betohet, dhe është i poshtër, dhe thotë Allahu dhe ajo është përgajuës i madhë, ajo është që bartë fjalet, ajo është që bënë thashe thame. Pra, hemmazin me shain binemim, dhe të thotë, ajë ecë, ec me fjalë, i merr të mia shtin ishte në xhep edhe i çon te teatri, po i keq interpreton. Nëse kanë fol mirë, i bën keq. Nëse kanë fol keq, i shtën kçiat. Pra ky është barc, ky është rrugaç. Ky bar, domethën. Ky është sikur ai që bart njerëzi me me makinë, taksist, po i bën njerëz ta e ka halal, ndërsa ky i bart fjalët, ky e ka taksin të mushën me haram. Andaj, këta pra nuk bën me i dëgjue, nuk bën me i respektue, dhe nuk bën me i pasu ata, ata shka thonë. Dhe vërtet, për këta nuk ka vend në gjenet. Se dikush me ndonë se këta njerëz këtu po kalojnë mirë, e do të kalojnë mirë edhe në botën tjetër. Shumë njerëz o vlasën që në shikimin tonë, edhe në shikimin e popolatës son duken të mirë, edhe kanë vend të mirë, kanë pozit të mirë, ata nuk do të kenë vendin edhe pozitën e mirë në botën tjetër. Dhe shumë njerë që nga paracitën me shumë ftyra neve, dhe nga duken nga të ftyra që shë neve nga paracitën të mirë, të Allahu do të dalin vesh me një ftyrë. Dhe ftyra e tyre do tjetë ftyra e hipokritit. Ftyra e tyre do tjetë ftyra dëftyrshit apo e shumë ftyrshit. Dhe të ka Allahu të nuk ka vend për kësi njerëzish, nëse ata nuk pëndohen sinqeresht. Për ata, në hadithin që transmiton Bukhariv dhe muslimi, thëtë Rasulullahi sallallahu aleyhu wasallam, La yadkhulu al-jannata an-namam nuk do të hyj farë në xhenet ai i cili i bart fjalët nuk do të hyj farë në xhenet ai që bën thash e thame dhe komentatorët e hadithit kanë thonë se kënë nëse pëndohet, do të lirohet, por do të gjykohet në bazë të dameve, në bazë të rezultateve të këshia cilat i ka kur kënë me ato fjallë që i ka bartë. Se dikush ka bërt fjalë edhe sot njerëzit janë armiqësinë plagos. Dikush ka bërt fjalë dhe i ka keq interpretuar ato dhe njerëzit sot janë myt. Dhe për shkak disa sa shëthëmxive, disa sa të han dhe, e disa me dhjetra vite burg, e në talmen mos harëni do të ketë edhe burg për jetë shumë. Do thëtë kjo është me reja e javës që po pra e më bas. Pra me e kësa jave që po e bas, është se ta shetutje do të ketë burg të për jetëshum. Dhe është një hap i mirë, i kësa i gjithësie të gjorë dhe të shkret, që e ka bo do të thëtë një ndryshim, në rëthana do të thëtë por kule panë se që ka po ndodhë, tash Iran veti mas që është atë popëllë. E na po i themi aty në bini veti mas e zbaton e ligjën e Allahot. Jo burgë të përjetëshëm, po dënim të me një hershëm, ekzekutim për ata të cilët ekzekutojnë të pafajshmit. Dhe i vetëmi i laqë, i vetëmi i laqë, që i ndalë këta njerëz, kriminella, këta njerëz, shantajuës që janë, është ekzekutimi. Ligi shëriati Allahu të ala. Ajo vlazën është i vetëmi liqë që në ambron neve, ndërsa nëse mbetëmi në liqët e këtyne, që tash këtu ka me hyu dikush që unë zëtë edhe edhe në ambytë edhe për liqë ty në në është taj mërë një 14 vjetë, apo edhe dëne me vdekë, e pas taj silja mire tine edhe deljashtë. Pra, nuk do të hymë atje, por e përshëndesim një hapë, një hapë të dëptë në hapët e, e, e shkrejt që i kam pasë dhe rritashë, A i cili bartë fjalet nuk ka vend të jetë me ata të cilet kanë ra viktime ti, me ata të cilet kanë qenë pa fajshëm. Dhe bartëja fjaleve ka dispozit në shëriatin islam, si kur që që ka dispozit e namazi, apo zekati, apo agjerime, apo haqje, dhe të nëgjajshme me to, edhe në Nëmimeja apo thashethemet, bartje e fjallëve, ka një dispozit, por është dispozite kundërt me ato që i përmendëm. Dispozita e thashethemeve në fen islame është asma pak e asma shumë se sa haram, arreptësisht e ndaluar. Pra bartje e fjallëve, me qëllim të futje se zënkave, mosmarveshjeve, përqarjeve, është haram në shëriatin islam, në fejnë islam. Dhe këto dispozita që ndrojnë në Kur'an, në sunet, edhe në bashkëpëlqimin e djetarve islam, të hershëm edhe të vanshëm. Pra, Kur'an i suneti e precizojnë qartë, se kush e bën një gjatë të tilë, edhe të ashtu musu bënit shurë dhe po bënë me veshë, në të naon dhe gjani, se krejt po jemi në kitë problemë. Këtë vëna ka rokë këj farë virusi. E mos të një vala kush janë mëre këta, se keni po me popullin ton këtu, në vendin ton këso kur të fëllsh, për shdo haram që i folë, vala e mire këj hojsh, ku janë këta, fu që të folë la për njerës të gjunglës, na për që shëshri jemi të folë që to. Na jenë katandis në këtë mëkat, në këtë gjëna, në këtë haram. Nuk jenë katandis atje kafshët, për njerëzit, andaj hap një vesh edhe të mirë, se ky është një prej gjënoheve të mëdha. E dhe Imam e zahabi e rendit në librin e tij El-Kebair, edhe e rendit aty në librin e tij Mkatet e mëdha, e, e rendit dikun si si Mkatet dikun që aty ka 14 që është. Prej Mkateve prej gjënoheve të mëdha, e rendit do të thotë dikun ka 14 që prej Mkateve të të mëdha. Andaj mos e kaloni lehtë këtë haram edhe me u bëkishës për e marën veshë po të keni kujdes. Dhe kemi thon para shumë javë. Nëse obligohesh me fol, fol mirë mora vëlla. Po nuk obligon, po hesht. Më e mirë është me hesht, kur nuk obligohesh me fol. Hesht. Më mirë me dëgjues se sa me fol. Më mirë me shikues se sa me fol. Më mirë me u largua për një vend ku sflitet mirë se sa me fol aty. Andaj të keni pra kujdes, të jeni të vëmendshëm. Dhe dispozita që dëshmonë se kjo gjuna është i madhë dhe sa shë thëmet janë haram, është ajeti kuranur që e përmendë më herët, ku Allahu Ta'ala thotë, wa la të ti' kulle mahin, hemmazim me shaim Pra, mos i dëgja këta betuast e poshtër, këta që betohen të nënshmuar, se këta që përgojojnë e keni po O pasha Zoti tha për ty qishtu O pasha kryte nanës në e të babës e bën shirë Ka të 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 në të zezat Qishtu, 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 qishtu Thu që qi ka zbulu ku me ditë kënë i gjojnë të rësante Dhe normal e vlata Ti e qenje njerëzore Ti i, i përbëm për i gjakut dhe mishit I përbëm për i materjes Dhe normal se materje reagan Edhe gjuha jote pasta i reagan Edhe dora jote reagan Edhe kama jote reagan Edhe këta bëhën sh Këta bën shkaktar, edhe betohen, thotë që janë të rregulluar punën, por me rregullu punën mes dy njerëzve nuk lejohet me u betuar. Vesh nëse është shumë shumë urgjente, e lemu për me prish punën, e këta betohen. Edhe betimet mas çesharake që, që i shef. Këta edhe, edhe keni pa edhe tupi cigare i kallzon aty tupi çaj a kafe ku ta e pasha çit zjamë, din zjamën e cigares haramin tjetër. Haramin mi haram, vesh që i grumbullan janë Pasha çit zjam, thotë që ky zjam është i shejt. Po çu shmarë vëlla po betohen zjam. Sa so, sa so kemi thonë nuk betohet në dish tjetër përveç në Allahun te Ala. Harane betimin në diçka tjetër përveç në Allahun. E këtë tash leçi betohen diçka tjetër po në zjam. Zjam i zjam i është haram. Cigare e haram, tash edhe zjam i haram, e këto është aty haram. Edhe këto tash e thonë të haram, e këto haram, e këtë haram e të grumbullohen në një vend. Andaj çfarë do të më bëti aty? Me, me thon selam aleikum çohu shpejt u bimit. Largohesh prej se po të rrok edhe ty në farzë jam e me ta. Pastaj nga suneti Resulullah sallallahu alaihi wasallam kemi shumë argumente, shumë fakte. Një rapitynë e përmendun, Nuk do të hyjë në xhenet ai që bart fjalë. Nuk do të hyjë në xhenet ai që bart fjalë. Pastaj se është haram zaki pasojë dhe dënime është hadithi tjetër, të cilën e tregon Ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Qosat se Rasulullah sallallahu alaihi wasallam doli të shëtis rrugve të Medines dhe kaloi pran kopshteve. Dhe aty të ato kopshte ka pas edhe varreza. Dhe i pa dyva varre. Dhe u ndal pran tyne dhe tha se pronarët e këtyne dy varreve tash po dënohen, po e përjetojnë dënimin në varë, dhe po dënohen për diçka të madhe. Po dënohen për diçka të madhe. Dhe e dini vlazen për shka e ndënua, për shta shka e ndënua, këta dy personat e na e bojnë dvogel këtë punë, e bojnë shumë normale. I pari për i ty në thëtë, ka qenë i pakujdeshëm gjatë urinimit, ka qenë i pa vëmend shumë gjatë urinimit dhe është lag, është të me urin, nuk është pas pas taj pas urinimit. Dhe të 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 na kjo shumë normale, dhe e keni po këta mjeshtës të ta shtu kemi edhe këta punëtur të gjamis, po këta e në musliman, edhe, edhe për gjami këtu kina posa si mendimesh, atë lihen vendet ku kryet nevoja vogel edhe në kamet, në sikur në për aeroporte, sikur në për hotele, edhe për gjami ka posë si desh, njërëzë që si din sendet, A ka nevoj me edhe disa në kam aty? Ja, së yes, më në kam, se hen për me kryhë nevojen, e po me u e ngërko është në tesha, veç e qëtë në tesha tu, a se bo është qëllë krejtë. E keni po njerëz me, me roba serioze, njerëz dhe me thonë në shtatë diplomatësisë, të politikës, në për aeroporte, në për metropole, me tra me, me ta, kur dilë shtipë e banjës, edhe a i delë, kur të shifë shë ata, thua u laqë, pa s'ka bo prej, prej belit e poshtë. A këni nga burri ma dhe presë në nështë edhe kamerat e ti, habiten, pëse se si në të kujdeshëm gjatë urinimit. Edhe vend se me, me urinu si do të ata urinojnë trupin e vetë. E këta që në të pakujdeshëm gjatë urinimit të e përjetojnë i denim edhe në varë. Dhe tjetëri që puna interesën neve, që po denohet edhe Resulullah s.a.s. e niti zanin e ti edhe të këtina, të dyve ja niti zanin ka bërtasin, se po denohet në varë, tha është ai cili ka bart fjalt. Është ai cili ka bart fjalt, i ka shuar prej një vendi në një vend tjetër. E pas taj Resulloh sallallahu alai sallam e kërkaj një degë e thejnë në dëshë e nguli për mi varët e tyne, fa shpesaj të ka Allahu që t'ju letëso dënimi dhere sa këto dy e, shtaga apo thupra që i ka ngul të jenë të njoma. Të jenë të njoma, dhere sa të jenë të njoma, ndështë të do t'ja vletësan Allahu subhanahu wa ta'ala. Dhe argumenti tjetër është uh, hadithi i esmës bije jezidit, ku të regët se Rasulullahi sallallahu aleyhi wa sallem, ju tha shokëve të ti, atë ju të regët ju se cilë është ma i miri për josh. Ata i thamë belaja Rasulullah, gjithë se si ojë dërguri Allah të regëna, se kanë qenë kur rështar me ditë, kush ka qenë prej të mirëve. E Rasulullahi sallallahu aleyhi wa tha, ma të mirë të janë ata të cilët kur i shehti me sytë të tu, ta kujtojnë Allahun Gjellëshanohu, ta qojnë mendjen të Allahun Gjellëshanohu. A ka në mesin ton? Po ka. Disa kur të i pajsh, mashallah, me nëherë që ka menjat e feja tina, me nëherë që ka menjat e zoti, me nëherë që ka menjat e pejgamberi sallallahu alai sallam. Edhe haram me kanë të bostë, të pajsh atë ja, se kërë është me fej. E e këni pa po, edhe në për institucione publike, kur ta kohme me ta, më falë, mos jeti kështu i fesë, po i fesë jam. Me nëherë e ka një qasje pak ma serioze, pak ma respektuës. Andaj ti bënë pra i fesë. Ti bënë pra i aty një të mirëve që kërë qojnë ty të tjerët, ata e kanë për asyshë Allahun Gjellëshanu. Dhe i tha Resulullahi s.a.s. Aty të regoj kush është ma i keqi. Këto, që dukate, herën e para aty të regoj kush është ma i mirë i pre jush. Herën e dytë nuk ju tha t'i të regoj kush është ma i keqi pre jush. Pre jush ju. Jo. Aty të regoj kush është ma i keqi. I thanë, po, gjithës e dërguri Allahot e Resulullahi sallallahu alaihi wasallam tha ata që bartin fjalë dhe që prishin mes raportet mes dashamirëve dhe që kërkojnë shqetësimin e të pafajshmëve. Këta që bartin fjalë, i prishin raportet me e dashamirëve, e miqve dhe i shqetësojnë njerëzit e pafajshëm, këta janë njerëzit më të këqinj, runa zot prej tyre. Inshallahutaala metodat e shërimit të gibetit, metodat e shërimit të nëmimes, bartjes e fjallëve, do t'jen legjeratat e radhës, insha Allahu ta'ala. Allahu në ndihmoft, në forcoft në të vërteten dhe në largoft nga e kota. Allahu në bof neve prej atyre që a paracet të vërteten, të vërtet dhe u amundësën të pasojnë atë. Pri kotë, kotë, dhe na bof prej atyne ne qe a paraqet te koten si te kot dhe na mundson te largohemi prej saj اقول قولي هذا واستغفر li لي ولكم ولسائر المؤمنين من كل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم Mm-hmm. الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضاه والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين لازم تندرشم نا ديت Kosovës i arriti edhe një lajmë nga Bruxelli. E ajo është raporti i progresit, e dikush po e shumë progresit, dikush regresit. Raport këju i cili u prit me koreshtje, jo vetëm nga politikantë, po edhe nga mas e gjërë. Normal që është prit me koreshtje edhe prej neve hozëlarve. Me pa se sa pështetarët ton i kam përmbush standardet europrendimore nuk kam të drejt në ju qasë sirëzisht raportit se se kam ledzue. Por, në bas të asaj që u fol, shqiet se Kosovarët kanë qaluën në shumë sfera. Mirë po, prej aty në analistve dhe prej asaj që u fol në për media, nuk o përmenda dhe një standart që se kanë plëcu e për shtetarët tonë. Standardi i liris fetare. Unë e masi se kom qel vet me letë zudhës, ka dhënë rasti, nuk po besoj që së shpërmen edhe jo, se Evropianët e kanë pa, se Kosovarët jenë ata, të cilët mënyrën më drastike i shkelin të drejtat fetarët muslimanve. E nëse nuk e kanë fut këtë vrejtje, atër po e fusim ne këtë sëtë, në këtë ditë. Pra prej shumë lëshimeve që në ba, prej pushtetarëve tonë, është edhe një një lëshim, po kjo nuk është veç prej pështetarve, këty në që janë pozit, po kjo lëshim është edhe i pozitës. Andaj, vrejtja e bashkësisë evropiane duhet të mjë drejtu pozitës edhe o se këta këtu janë bashkë. Për çka është fjala? Për shkelin e të drejtave fetare. Dhe na me vëmendje për i përcilim motrat, vajzat tona, që kanë betë këto dit, një muje gjysëm ka shku e viti i rishkolor, kanë betë në për shtëpia, e dini pëse vlazen, këjtë pesë i kanë pasë, shkelqyshme, 90% për i tyne kanë qenë shkelqyshme, kanë metë në për shtëpia vetëm pëse e kanë mbulesen fetare islame, jo simbole fetare, po e kanë mbulesen që është obligative. Na jemi shumë gjana muslimat, na për respektojmë lakuritsine për shkolla, Pe respektojmë, po kanë dëshirë, le të shkollës, kemë që ka me i bo. Për respektojmë narkomaninë në përë borat shkollave. Kur thonë pe respektojmë në thojza, nuk e respektojmë, po, nuk po marim hapa, se e drejtë e tyne po thonë. Jashtë të borit, shkollës nuk i penë ganë nësë kushë. A ta dhe në borat shkollës. I kemi edhe alkoliqarë, nëzansat, studentat, në për shkolla. Shishe në për... Në për... Uh, kantanjerat bërlovët, shishet, birave të alkoholit krejt ato po bënë me pas edhe armët në zeta dhe të ftofta po kanë në zonësot edhe ato po po të i kalohën disi ndërsa jenë bo shumë të kujdeshëm shum, dhe po e erujë shumë shkollën prej disa vajzave të devëqme të ndeshme muslimane pse kanë një mboles në trupin e tyne ndaj kishme qenë mirë kush ka qasje dhe ndikim të këpushtetarët. Këta që janë pozitë edhe në pozitë, që të regojnë se e keni edhe një minus në raportin e progresit, se nuk e keni plëcu të drejtat fetare të muslimanve, nuk mujna me thonë të tjirve. Se bota e krishter është interesu me drejtat vetare në krejt botën më respektu. Qashtu jem të interesu me dhe na, vesh në pak edhe ma shumë se ata. Amo edhe drejtat e muslimanve, Pra, që shpo respektohen të kryshterve në Kosovë, edhe po mësojnë për fejnë e tyne, edhe po vejshën si duhet, edhe si kanë ata dëshirë, edhe shkoni shikoni motrat të nderit ka shkollohen, me kryqë antropë, edhe me shamija, me fostanës, po i pengon, e po hëgjefendi, ato jenë motrat të nderit, edhe hëgjefendi, këto jenë motra të ndershme këto tonat, edhe këto jenë motra të dëvëshme, se këto nuk janë e, prostitutka, ato të nderit, e këto tonat pa ndershme, edhe tonat janë të ndershme. Andaj, Vlazen, mos rrëni se dekt, edhe mas e luoni rolin e qëqanve, se disa moslimon njën të e rolin e qëqarve. E din qysh, sikur në shtrimen e si kini marrë pisë, një portjer i gjorë, rrën aty, e një 22 lejtarve që i shotujnë e veq i qëtë durët, më mbrojt. Ja, ja, na nuk do të luim gjithë rolin e portjerit, do dalim edhe nëmë pozitë për me shotu ka njëre. E që ta shëkim rastin. Këta ne kanë ndrejsh topin e kanë qita të në penalti. Ta shë kemë rastin në me shëtuet, se nuk ka institucion botënor që ta nalë ty mbulesën. Në Izraelën, Tel Aviv me shkuet, me u shkolluet, ki drejt në u shkollu me, me mbulesë. Në Amerikë me shku, para shtëpisë e barë, ki drejt në u shkollu me, me mbulesë. Andaj, raportit do të shqyrtohet edhe vitin e arshë. Liberalizimi vizave do të vjenë këto 3-4 vjetin, shala. Musë bëni shumë entuziasta, mos mos u gutni. Po edhe kur të vjen liberalizimi i vizave, mos i mani si të vështë vizat, kimë shkuë kimu kthi. Kimë shkuën me xhepa plot kthehesh faci i haxhit para atë kur zot. Mos më lani çepi presin një vatë bonka të zisën me avon para, hajde merrni. Hajde se s'po kem ku me i lanë vesh Atjeni me ka para shumë. Ka kët botës edhe arabëve, edhe sheikave, edhe princave, të mretave, pas janë për neve, janë për ata që i kanë deponuar. Andaj, dinë se vlera juaj është në këtë vend këtu. Po na do të shkojmë në Evropë pak, por u ushtitëm ju kallëzu se ka mos timon Kosovar, edhe më kallëzu se jemi të kulturuar, të matciprum, të integruar. Po alhamdulillah këtë këtu e kemi. Andaj lutim Allahun xhela shanu huçi në raporte të tjera që i japën për Kosovën, ti e plotsuar edhe kë ë plotësim do të thotë, të, të futet edhe ky plotësim, plotësimi i të drejtës dhe lirisë fetare. بسم الله في الرسول صلى الله عليه وسلم نكديت تمير ونكة كهت الزيار اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على ابراهيم وعلى آل <سؤال> ابراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل <سؤال> محمد كما باركت على ابراهيم وعلى آل <سؤال> ابراهيم إنك حميد مجيد عباد الله <سؤال> إن الله يأمر بالعدل والإحسان وايتاء ذي القربى وينهى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يَعِذُكُمْ لَعَلَّكُمْ تَذَكَّرُونَ وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ